Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Adil Das emigroi së fundmi nga India lindore, drejt Vancouverit në Kanada. Adilit i pëlqen të jetojë në Kanada, por ndonjëherë ai nuk i kupton disa gjëra të caktuara nga kultura kanadeze. Një ditë ai po shitte televizor kur u shfaq në ekran një reklamë shkurtër. Në televizor doli një hartë Amerikës së Veriut, dhe në hartë ishte figura e një derri. Dal nga dal, derri filloi të rritej, duke u bërë gjithnjë dhe më i majm, derisa shumë shpejt e mbuloi gjithë hartën. Pastaj një zë tha, mesatarisht një qytetar në Amerikën e Veriut ble 5 herë më shumë gjëra se sa një Meksikan, 10 herë më shumë se sa një Kinez dhe 30 herë më shumë se sa një Indian. Kjo reklam ishte një mesazh rreth ditës për të mos bler asgjë. Kjo fest zyrtare i nxit njerëzit të rreshtin së bleri gjëra. Adili nuk është i sigurt si duhet të ndihet në lidhje me këtë ditë, sepse ai punon fort dhe dëshiron që familja e tij të jetë në gjendje të blejë të gjitha gjërat që dëshiron. Ai vriste mendjen se pse festonin kanadezët që nuk blinin asgjë. Programi ynë për sot flet rreth kësaj feste të pazakont, dita për të mos bler asgjë. Kjo ditë filloi në vitet 1990, në Vancouver të Kanadas. Ishte ideja e një njeriu të quajtur Carl Lassen dhe organizatës së tij Ad Boosters. Përpara se të niste këtë organizatë, Lassen punoi për shumë vite në fushën e reklamave. Ai ndihmonte kompanitë të hulumtonin se çfarë ndikonte tek njerëzit që të blinin gjëra. Por më pas Lassen filloi të vinte në dyshim mënyrat se si reklamat po ndikonin tek njerëzit për të bler gjëra. Gjithashtu ai vuri në pikë pyetje edhe kulturën e blerjeve. A ishte diçka e mirë t'i bëje njerëzit të ndiheshin sikur duhet të dëshironin gjithmonë të kishin më shumë? Dita për të mos bler asgjë e kritikon këtë kulturë konsumatore. Lassen e pranon që njerëzit kanë nevojë të shpenzojnë për gjëra, sepse duhet të blejnë për të ngrënë, për të jetuar dhe madje për të shijuar jetën. Por ai beson se shumë kompani nxisin njerëzit të shpenzojnë shumë herë më tepër nga sa është e domosdoshme. Një reklamim i tillë i ndihmon kompanitë të fitojnë më shumë para. Mirpo, beson ai, kjo dëmton njerëzit dhe shoqërinë. Ja si u shpreh ai për revistën The Sun. Kompanitë na kanë katandisur në konsumator. Ata nuk inkurajojnë të mos marrim pjesë në shoqëri. Ne thjesht supozohet të dëgjojmë dhe të shikojmë reklama dhe pastaj të blejmë. Media na tregon se dëshira jon për të qenë pjesë e diçkaje mund të plotësohet në çdo dyqan për çmimin e duhur. Kështu Lassen vendosi ta përdorte fushën e reklamimit kundër kompanive. Organizata e tij përpiqet të ndihmojë njerëzit të kuptojnë disa nga idetë dhe vlerat e rreme që qëndrojnë pas reklamave. Vlera kryesore që organizata e tij lufton është ideja që të jeni të lumtur duhet të konsumoni më shumë. Dhe një nga mënyrat se si e luftojnë këtë është duke i nxitur njerëzit të festojnë ditën për të mos bler asgjë. Dita për të mos bler asgjë festohet në të premten e katërt të çdo muaji nëntor. Kjo ditë u zgjodh për një arsye shumë të rëndësishme, sepse është dita e vitit kur blihet më shumë. Reklamuesit e quajnë këtë ditë Black Friday ose premtja e zezë. Black Friday është veçanërisht e famshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse vjen më një herë pas festimit të ditës së falënderimit. Gjatë ditës së falënderimit, njerëzit në Shtetet e Bashkuara mblidhen bashkë me familjen dhe miqt e tyre për të ngrënë së bashku dhe për të qenë falënderues. Këto vite të fundit, dyqanet filluan të ulnin çmimet e tyre ditën pas ditës së falënderimit, sepse donin të nxisnin njerëzit të fillonin të blinin dhurata për festën e Krishtlindjes në dhjetor. Megjithatë, vitet e fundit, Black Friday është bërë e famshme për diçka tjetër, për babzi dhe dhunë. Në këtë ditë dyqanet ofrojnë çmime me ulje ekstreme, por kanë vetëm një sasi të kufizuar të produkteve. Prandaj njerëzit vinë herët në mëngjes, madje edhe një natë përpara që të zënë radhën jashtë dyqanit. Ndonjëherë njerëzit shtyhen ose përleshen për të qenë të parët që hyjnë në dyqan. Madje disa njerëz edhe kanë vdekur në trazirat e të premte së zezë. Dita për të mos bler asgjë
shpreson të jap fund babzis dhe dhunës që ndodh të premte në zez. Me gjitha të mesajji ti është shumë më i madh se kaq. Kjo ditë është për njerëzit në Shtetet e Bashkuara dhe kudo në botë. Shumë vende të tjera kanë gjithashtu probleme në rritje me konsumin e tepërt. Janë 62 vende të ndryshme, nga Gjermania në Japoni, që e festojnë tashmë ditën për të mos blerë asgjë. Kjo ditë përcjell të njëjtin mesazh kudo. Blerjet e tepërta lëndojnë njerëzit, shoqërinë dhe planetin. Ja se çfarë thuhet në faqen e internetit të kësaj feste në Britani. Dita për të mos blerë asgjë është një ide e thjeshtë. Ajo lufton kulturën konsumatore, duke na kërkuar që një ditë të rreshtim së bleri. Kushdo mund ta bëjë këtë nëse e kaloi një ditë pa blerë asgjë. Për disa njerëz, dita për të mos blerë asgjë është një protest. Për të tjerë është një fest. Disa grupe shkojnë nëpër dyqane dhe i nxisin njerëzit që të mos blejnë gjëra. Disa njerëz të tjerë mblidhen bashkë edhe në vend që t'i blejnë dhuratat për Krishtlindje, i bëjnë vet ato. Ndërsa disa të tjerë e përdorin atë ditë për të krijuar vepra arti që shërbejnë për të protestuar mesazhet konsumatore. Shpeshherë, njerëzit festojnë duke shijuar dhuratën falas të natyrës. Ata dalin shëtitje ose ulen të shohin perëndimin. Rregulli i vetëm i asaj dite është që të mos blejmë asnjë gjë. Disa njerëz kanë dyshime nëse kjo lëvizje mund ta ndryshojë me të vërtetë kulturën dhe shoqërinë, sepse është vetëm një ditë. Dhe shpeshherë kur u thua njerëzve të mos bëjnë diçka, ajo nuk funksionon. Disa të tjerë thonë se konsumatorët nuk duhet thjesht të blejnë më pak, por duhet të blejnë më mirë. Këta njerëz e nxisin konsumatorin të blejë gjëra që janë bërë në atë mënyrë që nuk dëmton të tjerët dhe mjedisin. Por dita për të mos blerë asgjë i bën njerëzit të mendojnë rreth efekteve negative që mund të ketë blerja e tepërt. Carl Lassell u shpreh në një intervistë se shumë njerëz kanë pasur përvoja nga të cilat kanë nxjerrë mësime kur janë përpjekur ta festojnë ditën për të mos blerë asgjë. Ishte njësoj si të hiqje dorë nga një varësi ndaj drogës. Blerja e vazhdueshme e gjërave mund të jetë si një lloj varësie. Shpeshherë sa më shumë gjëra blejnë njerëzit, aq më shumë gjëra duan. Tom Gilovich, një studiues i sjelljes njerëzore, ka kryer disa studime që shqyrtonin emocionet e njerëzve kur blinin gjëra. Dhe ai zbuloi se njerëzit janë më të lumtur dhe më të kënaqur kur shpenzojnë para për eksperjenca në vend që t'i shpenzojnë për gjëra. Ai tha: "Kënaqësia rreth blerjeve zvoglohet me kalimin e kohës. Një makinë e re nuk qëndron e re për shumë kohë. Por një përvojë që të sjellë kënaqësi shpeshherë bëhet më pozitive, ndërkohë që e kujtojmë me kalimin e kohës." Kështu që, po ju, çfarë mendoni për ditën për të mos blerë asgjë? A është blerja e tepërt një problem në kulturën tuaj? A ju ashtojnë reklamat dëshirën për të blerë më shumë nga sa duhet të blini? A do ta festonit ndonjëherë këtë fest? #thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje. Thurje në Radio 7. Në Radio 7.